dëgjues të programit të drejt për drejt Mirëmëngjes Shkoder. Ju uroj një ditë plot mbarësi dhe mirësi në shpirt. Autizmi është një çrregullim neurobiologjik që shoqërohet me vështirësi në komunikim, ndërveprim shoqëror, me sjellje të përsëritura dhe rreze të ngushtë interesash. Për fëmijët me autizëm, natyrisht duhet dhe është një interes gjithvjetor, por afrimi i ditës botërore të autizmit i shton veprimtarit, sensibilizon akoma më shumë shoqërin, njerëzit, që të kuptojnë mirë këtë gjendje neurobiologjike tek fëmijët dhe të mirë kuptojnë dhe të afrojnë në gjirin e shoqërisë e të bashkëjetojnë me njerëz dhe fëmijë që kanë këto çrregullime. Bashkia Shkodër, prej më së një viti, ka ngritur një kapacitet të veçantë që shërben falas për këto fëmijë me këto çrregullime, Qendra Harmonia. Natyrisht, fëmijët që frekuentojnë këtë qendër marrin shërbime, trajtohen, kanë një ecuri. Ndaj ata përfshihen në vëmendjen e jo vetëm të pushtetit lokal, por duke sensibilizuar në mënyrë të vazhdueshme shkollat, njerëzit, bashkëpunëtorët, pikrisht qendra nuk bën gjë tjetër veç se punon që shoqëria të pranoj dhe të trajtoj me ndjenjat më humane njerëz dhe fëmijë të tillë. Sot do të flasim pikrisht për këtë temë shumë të gjerë që është specifike, por ka një ndjeshmëri të madhe shoqërore, humane. Në studio jam së bashku me XHULIA Pecin dhe LIZABETA Markun, specialiste psikologe klinike në qendrën Harmonia. Mirëmëngjes dhe mirë se keni ardhur. Faleminderit. Është kënaqësi që vajza të reja, specialiste të reja, psikologe i ofrohen kësaj qendre për të dhënë kontributin e tyre, apo ja? Tjetër. Është një kënaqësi për ne, për punën që bëjmë dhe me të fëmijët me cilët ne punojmë çdo ditë. Përveç së kësaj, ky rutin dhe kjo degë që ne kemi zhvilluar është një mision i mbrëmshëm që bëran mërë në shpirtit tonë për me inimu, si të mos këtë shtresë dhe këto fëmijë që kanë këtë problem, eksaktësisht. E bukur, po nuk ndjehet në shpirt, çfarë do lloj pune, por sidomos kjo punë që i drejtohet me shumë përkushtim fëmijëve që kanë një çrregullim të tillë, është vërtet çdo gjë që ndjehet brenda vetes, apo jo? Në fakt, këto ditë ju i keni intensifikuar, Bashkia Shkodër ka ndërtuar një plan aktivitetesh, e natyrisht dhe qendra juaj që merret specifikisht me këtë problem. Pa tjetër, në kuadër të ditës botënore për autizmin, 2 prillit, qendra jonë, qendra Harmonia, ka organizu sesione informuese në kopshte dhe në shkolla, me stafet e kopshteve dhe shkollave, për të mirën ose për informacion sa më të detajum lidhje me këtë shregullim që hasë dita ditës. Gjithashtu dhe në qendrën tonë, në qendrën Harmonia, me datën 1 prill organizohet një aktivitet ditë hapon për të gjithë ata që mundën më arë, kanë të shirën më arë, me njoftë qendrën Harmonia nga afër, me pa disa pripunimeve të fëmijëve që janë pa mrena aktivitit, sepse vetë qendra Harmonia ka një vit që është hapë dhe po funksionon. Gjatë këtij vitit, pavarësisht me gjithë sfidat që kena hasë, por jena shumë të fortë, jena të fortë në punën që bëjmë. Kjo paraprihet edhe nga një trajnim me stadion që do zhvillohet pikrisht me punojës apo me njerëz që kanë afër dhe ndjenë këtë problem.
Po, ditën që do të bëjmë një takimin, me datën 1 prill, do të bëhet edhe organizimi një trajnimi me prindërit që ne kena aktualisht, që janë të fëmijëve me çrregullim të spektrit autizëm. Ata janë përdit me fëmijët e tyne, kështu që trajnimi tyne nuk i një mënë ma ti për me punu me të në shpi, për me ditë se si të menagjojnë sjellet e fëmijëve, qoftë në ambjentet e shpis, qoftë edhe në ambjentet jo familjare, që mund t'jenë në një park lojnash, apo në një shkollë, duke e marrë nga shkolla, në rrugë, në markete, në çdo vend ku ata e frekuentojnë e çojnë fëmijën. Në fakt, çfarë shërbime shkryen Qendra Harmonia? Në qendrën tonë, shërbimi që ofrohet është terapia ABA, terapia individuale me fëmijën. Gjithashtu shërbimet tjera janë dhe këshillimi si dhe terapia grupit. Ku konsiston terapia ABA? Terapia ABA është terapi individuale, si kurse e përmenda, që synon shuarjen e sjelljeve të papërshtatshme ose të padëshiruara nga shoqëria dhe modelimin e këtyre sjelljeve me sjellje të reja të përshtatshme. Më thanë, të sjellje problematike që ne i hasim për ditë tek fëmijët, mundohemi që t'i shuajmë dhe që fëmijët të fitojë sjellje të përshtatshme, sjellje të reja. Po ashtu dhe në aftësimin e shumë njohurive, shumë fushave ku ata janë të prekur kryesisht, mund të jetë socializimi, ndërveprimi social, ose dhe integrimi në shoqëri. Pra, është një punë gjithanshme që bëhet me këto fëmijë, duke i detajuar problematikat që ata kanë. Apo, në fakt, autizmi është një problem i lindur, apo një problem që në vitet e para të jetës në gjithë krye, nuk e di në çfarë moshe mund të diagnostikohet. Atëherë, çrregullimi i spektrit autizmi është i lindur. Shfaqet në vitet e para të jetës. Përgjithsisht diagnostikohet, mund të diagnostikohet edhe para moshës 3 vjeç, po edhe në 3 vjeç edhe sipër. Shenjat e para shfaqen që në moshën e hershme. Është prinja i që i vetë. Cilat janë këto shenja? Atëherë, pikë parit janë kontakti me sy, ose mund të them pjesa shqisore që nuk funksionon si kur mund të jetë një fëmijë normal. Momenti kontakti me sy është mami kur e thërret në emër, nuk thën kokën, ka interesat kufizume, vëmendja e tij shkon në disa objekte që nuk janë funksionale, nuk nëvëpran me tjertë, nuk lun me tjertë, nuk përshihet në ambjente ku janë edhe fmi tjertë për me socializu me ta. Me aktivitetet ndryshme që mund të realizoj me bashkëmoshatarët e tyne. Po ashtu dhe shfaqin edhe sjellje stereotipike që mund t'jenë fizike, po ashtu edhe vokale. Në fakt, sa rëndësishme është zbulimi i hershëm i kësaj gjendje, dhe më pas çfarë roli luan trajtimi në moshë të hershme? Sa më herët evidentimi i problematikës, aq më e favorshme ose aq më mirë është për pjesën e curinë e fëmisë. Në qovë se evidentuat problematika që në kohë në moshë të hershme dhe trajtohet ose diagnostikohet fëmija, i bëhet një vlerësim pune, plan individual, dhe në bazë këti plani punohet si nga terapisti, ndjeket me terapisti, nga ana e edukatorit që ka planin e vet individual për fëmin, gjithashtu edhe nga ana prindit, merë njohurit se si duhet për puno me këtë fëmi, bashkë me këtë urën lidhëset këtyne tre personave, mund të kena një arritje shumë ma pozitive për fëmin. Aq sa ma heret me punu me fëmin, aq ma mirë është për në tarme. Në fakt, nga puna, nga kontaktet, nga përvoja, si me ndoni, si kanë evoluar pikrisht për mirë disa nga shenjat dhe problematikat e këture moshave të hershme?
flasim këtu tek problematikat e fëmisë në gjithmonë në sensin kur njek terapi. Në qovë se fëmija njek terapi në rekullt, sim nga gjithmonë flasim anë të bashkëpunimeve, sim nga anë e edukatorit ose dhe mësusit mështetës në qovë se është në shkollë, gjithashtu dhe prindit për kujdesin e ti në shtëpi ose bashkë me planin individual të prindit, kemi arritje dhe kemi dhe nështë mund të theksojmë këto pjesën e komunikimit, fëmija mund të përmirësojmë pjesën e komunikimit, pjesën e sjelljeve, pjesën zhvillimore, ma sakt, shofim disa detaje që kena një përmirësim ose kemi një detaj që ku mund të theksojmë e curin e fëmisë. Por gjithmonë fëmijët që janë më të vegjël në moshë kanë më tepër interes për lojën, duke qenë se terapia funksionon nëpërmjet lojës, mësojnë shumë gjëra. Ndërsa në rritjen e moshës, fëmijët nuk shfaqin më interes për lojën dhe është shumë e vështirë për me rrit edhe objektivat kryesorë që ne kemi në planet. Rreth çfarë moshash vijnë fëmijët me këtë problem në qendrën Harmonia? Çfarë moshash i keni? Fëmijët që vinë me frekuentu qendrën tonë vinë të diagnostikum më përpara dhe mosha më e vogël është kë mosha 4 vjeçë. Mund të kenë rase edhe në 3 vjeç. Dhe më thonë është dhe momenti që janë diagnostiku direkt vinë qendrën tonë për pjesën e shërbimit për me marë terapi në ABA. Si funksionon ky shërbim? Është i përditshëm me secilin prej fëmijëve? Ju thatë është individual, si ndiqet ai, sa kohësh janë seancat? Atëherë, ora terapisë individuale është 1 orë. Fëmijët njihen për ditë, disa nga fëmijët mund ta njihen për ditë disa, ndoshta 4 herë në javë ose 3 herë. Vinë një orë, njikun terapinë dhe më pas vinë fëmije tjerë si mas orareve që janë përcaktum. Në këtë njërë, zhvidhimi fëmijës shifet shumë ma shumë kur fëmijët e njikun për ditë terapinë, sepse është, si kur të mësojmë diçka për ditë, rezultatet janë matë mira se sa kur kemi një herë apo dy herë një avë. Si vinë këto fëmijë? Vinë me qef apo vinë pak të detyruar? Si e ndjeni ju këto si psikologe? Atje, duke qenë se fëmijët i kena nga më të nërëshmet, disa nga fëmijët nuk kanë aktiviteti ma i bukur, mund të them është terapia. Sepse përveç kësaj që mësojmë, kena dhe terapin e lojës që bajmë fond. Dhe fëmijët, ajo që i tërhek ma shumë është shpërblimi, është i lojës në fond. Dhe ndoshta qëllimi kryesor është që të mësojmë sa ma shumë gjëra dhe në fund të arrim lojen e preferume që fëmijët kanë. Po ashtu edhe në përmjet shumë përforcuzet janë gjitha ato lodra që ato fëmi preferojnë t'i kenë dhe të luin me ta. Dhe në basë të këtyne një përfitojmë shumë mësime të reja në basë të një shpërblimi që një jo japim fond. Gjithmonë... Pra përdojnë një stimulin si nëzitje. Po ashtu edhe për mësimin. Ka shumë fëmi që vinë me shumë dëshirë dhe me shumë qef dhe me zisë presin normal për më ardhë dhe mungesa një dita ato normal që ndinë mungesen e terapisë dhe gjithmonë ka dhe fëmi që kërkojnë vazhdimisht dona me shku të Gjulia ose të Lizabeta. Në qovë sa ditë mund tjetë pushim, ato e kërkojnë për sëri ardhin një të. Kjo kërkesë e tyre, duke të cikur ju a bënë edhe ju ditën më interesantë, më të bukur, apo jo? Kur kërkojnë vetë? Pa tjetër, ato fëmijë, më thonë, nina janë bërë si pjesë familjes tonë, duke në se punojmë për ditë, ne kina kryu një afërmitet se cila prej nesh, një afërmitet me se cilë ne i thonë a fëmijë tonë. Se cila ka oraret dhe fëmijët cilat njek me terapi dhe ku ka ma mirë se sa me arë fëmija edhe me të kërku kur vinë qendër normalisht e shëshnu me prindin dhe një moment mund t'jena të një sal tjetër dhe vinë të thirë ku je. Sa gjepur dëshurin që e falë një fëmijë t'il është e pakrasueshme, ndoshta, të zësh vend në zemrën e një njeriu, një fëmije që ja ndriçon ditën. Në fakt, si është dita e tyre, përveç
terapisë, ju ata janë përgjithsisht të mbyllur, ndjekin edhe kopshte shkolla apo çfarë, çfarë ka dita e tyre? Aktualisht për fëmijët që frekuentojnë qendrën tonë, janë disa janë në kopshte dhe disa janë në përshkolla. Por kjo pjesë varet edhe prej mundësisë ekonomike të prindit gjithmonë, sepse nëse paradite janë në kopsht ose në shkollë, pas sa të kryejnë mësimin mund të vinë tek ne, varet tek oraret që kena me ta. Gjithashtu edhe pjesa pasdites varet tek aktivitetet sa mundën me ju mundësu familja. Por ka prej atyne dhe më thonë që atyne prindve që janë shumë përkushtum, që me rëndësime anën e lojës, jo mundësojnë pjesën e lojës, gjithashtu edhe të aktiviteteve të nëryshme, gjithmonë të inimu dhe prindve, dhe më thonë prind cilët nimojnë shumë fëmin gjithmonë edhe në pjesën e planit individual që është edhe për prindve. Gjithmonë kjo shifet edhe në bazë të interesit të prindit dhe tafsisë tyne sa mundën me punu me fëmijë. Mund shtoj edhe pjesën e vlen për të përmend sakrifica. Sakrifica një prindi patjetër të një fëmijë me autizëm. Njëri nga prindet sakrifikohet për fëmijën duke e çuar në shkollë për ditë, duke çuar terapi për ditë, duke u marrë me të për ditë. Është më të vërtet, mund të thashë, përveç prindve që ne njofim, po janë prindrit më të motivum për jetën, dhe janë për të marrë një shemull prej sakrificës, rrugtimit, sepse ne i kena dhe nga largë, nga rrugtimit. Cile është gjeografia e ardhjes, pra, nga cilat zona vinë? Nga qyteti, apo edhe nga zonat të tjera? Aktualisht i kena mund ta quajmë 50 me 50, domethënë 50% e tyre janë nga zonat e qytetit në Shkodër dhe 50% tjetër janë nga rrethet, zonat rurale. Sikurse theksoi dhe Elizabeta, gjithmonë nuk po lëm rapa pjesën e fëmijëve që janë nga qyteti, por sakrifica më e madhe është edhe aty në që vinë nga zona rurale, sepse realisht kanë një distancë vegit gjatë madhe. Dhe i binë çdo ditë. Dhe i binë tek ne çdo ditë dhe ndoshta vetëm sepse ora terapisë është një orë dhe prindi ndoshta duhet me pritë aty fëmijën derisa të kryejnë terapinë, me marr dhe me vazhdu aktivitetet përditshme të ditës. Në fakt ju në një farë mënyrë keni parashtruar edhe suportin e prindërve në punën tuaj, sepse natyrisht nuk është e lehtë të përballosh një gjendje të tillë apo jo. Nuk e di. Po, përveç se kësaj prindë marrin edhe këshillime. Këshillime të vazhdueshme për çdo problematikë në lidhje me fëmijën apo për çdo problematikë që ata hasin në jetën e tyre. Pavarësisht se rrugtimi i tyre është kaq i gjatë dhe kaq i mundimshëm, ata kanë gjithmonë për nevojë për motivimin, për mbështetjen, për orientimin. Për çdo gjë, për çdo ndihmë që ata kanë nevojë, ne jemi aty për me ndihmuar. Sa fëmijë ka qendra juaj? Aktualisht në qendrën tonë frekuentojnë 12 fëmijë të moshave të ndryshme dhe me diagnozë, normalisht diagnozën është me çrregullim spektrit të autizmit, por kena edhe me bashkëekzistenca. Që do të thotë? Përveç spektrit të autizmit mund të kena edhe bashkëekzistencë për pamjetje thellëmenore apo epilepsi. Ndiqen edhe nga ana shëndetësore patjetër, çfarë specialitetesh shërbejnë, çfarë specialistësh shërbejnë në qendrën tuaj? Atëherë, në qendrën tonë jena 4 terapist specialist, psikolog, që kena kryt të gjithë certifikimin e terapis ABA, që mërna me të qërullim për momentin, jena vetëm kaq, urojmë që në të armën, kena dhe logopedistin, kena fizioterapistin, pas janë një nga puzzle-at pjesuese të komplet qendrës, që ne të funksionojmë. Përveç kësaj, ne bëjmë edhe orientimin për çdo lloj nevoje që kanë fëmijët, bëjmë orientimin në për qendra të tjera që mund të kenë nevojë ato, si mund të jenë fizioterapike apo logopedike. Ka diagnoza ose trajtime të diferencuara, për shembull, ka fëmijë që janë me një zhvillim më të përparuar, disa si realizohen planet individuale për ta?
Normalisht spektri është I gjanë dhe ju tanë fëmija janë të njëjtën të njëjtën fazë, po që I kësho. Gjithmonë në bazë të ecurisë fëmisë krijohet dhe plani individual. Këtu përmena porës përmena dhe pjesën e bashkëekzistencës, sepse nëse një fëmijë ka përveç rregullimit spektrit të autizmit ka edhe propametjen e thellë mendore, normalisht është edhe pak më vështirë që më punu me të dhe normalisht edhe programi është më bazik, që programi individual që njek është më bazik. Dërsa për një fëmi tjetër mund tjetë në një shkallë me të avancume. Kështu që gjithmonë ju e shikoni në një mënyrë shumë specifike e curinë e çdo njërit. Keni raste kur pas një dite me furtunë, me re, hapet dhe qielli kaltrohet, e them në mënyrë figurative, nga edhe ju nga zëlleheni nga një arritje ose sepse këto fëmijë në një moment mund të kenë edhe moment shenja genialiteti, nuk e di nëse e shprehim kështu. Patjetër për disa nuk mund diferencoj për fëmijëve, por ka për shembull për atyna që mund të kenë arritje më dukshme. Dhe është shumë e bukur kur e shef që ashtu ecë dita ditë dhe në momentin kur ka një arritje dukshme. Do më thonë, që ose për para ka pas një problematik në shprehon, në veprime, në sjedhje dhe shef që gradualisht I ka shumë e ty në problematikave dhe mënyrën e sjedhjes që bën me ty është shumë e bukur. A kujtoni një rast? Pa përmendur emrin konkret. Normalisht, unë kur flas, unë mendje kam rastin e një fëmijet dhe që mori, dhe më thonë, mori një havë normalisht që u përshtat me qëndrën, u përshtat me terapin, u përshtat dhe me mu gjithashtu si terapiste dhe bani si një bum, dhe më thonë, të arritjes ti, arriti për një kohë shumë shkurt, bani bregi arritje, si në pjesën e të kërkumit gjanave, sepse... Kanë vështirësi në të folur, apo ka që artikulojnë shumë mirë? Për janë të ndryshëm, jo tanë flasin, jo tanë, dhe më thanë, pjesën e komunikimit dhe verbal dhe jo verbal ndryshon pa, të kënjeni si pas se cilit. Por për rastin që po flasën, ka komunikimin verbal dhe është një gjë shumë e bukur kur flet me ty komunikan dhe të kërkon. Përveç kësaj, dhe më thanë, edhe të kërkon ty si person, por edhe në pjesën e bashkëveprimit gjatë orës terapisë është të pjesa e të kërkumunit, dhe më thanë, si duhet me regull të objektit ose lojës që pëlqen. Natyrisht edhe Elizabeta mund të ketë rastet e veta. Po, po flasë të thonë për një fëmi që është verbal. Gjithmonë fëmijët që janë spektrit e autizmit nuk kanë shumë ndërveprimi, nuk tregojnë shumë gjana nga përditshmëria e tyre. Dhe sa më shumë unë arrisha me bën nxitje për me më tregu diçka dhe në një moment mësuesja tim shtetësi kishte vendosur një yll në dorë dhe ai erdhi me gjithë gëzimin në terapi dhe sa më ka pa direkt më tregoi dorën dhe më tregoi me gisht yllin që ka marr. Pra ishte një nga reagimet e tij aq të bukura saqë dhe unë u gëzova përveç faktin e suksesit të tij pra ditë, por edhe faktin që ndërpërpraj me më tregoj diçka nga e kalumja ti, diçka nga ajo ditë. Sa gjë bukur. Ishte sa rëndësishme që këto fëmijë të integrohen në shkolla me fëmijë me zhvillim tipik. Kjo si pjesë është shumë e rëndësishme, duke qenë se të është bërë pjesa gjithë përfshirjes në përshkolla, i ndihmon shumë për ecuri. Gjithmonë këtu të theksoj me dhe rolin e mësuesës mbështetëse, cili ka një rol shumë të rëndësishëm në ecurinë e atij fëmijës, në punimin e përditshëm, në detyrat, në aktivitetet e përditshme, por gjithashtu të theksoj edhe pjesën e
shokëve dhe shoqeve në klasë, tu kanë se animojnë në detyrë, animojnë, afrojnë, e majnë afër, tu bashkëvepru, tu lujt me ta, dhe është një shtysë shumë e madhe dhe për fëmijën. Ju i merrni fëmijë 3-4 vjeç, dhe në çfarë moshe trajtohen në qendrën tuaj? Aktualisht... Me gjithë se ju keni një vit, dhe më thënë nuk keni një eksperiencë 10 vjeçare, po ai fokusi juaj në çfarë moshe është? Pak e shumë një keni avu një moshë, po thamë, kështë fëmijëve që me frekuentu qendrën tonë, që është 3-4 deri në 9 vjeç, 9-10-ish. Është një diçka kur vën kështu motion, edhe me të ardhë një maj rritën, shiko që edhe ati nuk mundesh me thënë jo, por problemi është këto, sepse një kina vu këtë mosh për pjesën e curis të fëmis. Të hershme, sepse, pra, nuk e njësur nga hershmëria. Sa ma heret me punu me te një shupi me la rritje të curis fëmis, dhe kjo është arsye më së nëjnëm se kina mendu me marë moshën ma të vokël, si me thonë, me këtë mosh është edhe ma... Si më thënë, kur i bin ma heret për me punu, aq ma shumë ke arritja, aq ma shumë ke shefecori rezultatet të fëmis. Ju funksiononi nga mëngjesi der pas dita, po? Po, atër orari i qendrës tonë është në orën 8, deri në orën 4 të mëzditës, por normalisht edhe orë të terapive janë të si pas një kalendari të shpërndara, por gjithmonë tendenca e prindve është për pas ditën, sepse normalisht fëmijët kryejnë kopshtin dhe shkollën dhe oraret më të pëlqyeshme, më thonë, më mirë. Por ne kemi rënë dakordsi, si më thonë, me prind për edhe për disa para se më shku në kopsht ose në shkollë, si do të thonë, kapim orët e para të mëngjesit, 8:00. Ku qëndet qendra Harmonia në ambientet e? Atje në ambientin të shkollës së Dites Boterore. Është kati i tretë, është hyrja nga kopshti. Aty ditën e hapun me një prill ne jemi presim tanë që më ardhë me vizitu ambientet e kësaj qendre dhe me pa nga afër punën që bëhet aty. Ju u keni pasqyruar apo përgatisni një ekspozitë me punimet e këtyre fëmijëve. Çfarë bote kanë pasqyruar ata? Çfarë vizatimesh kanë realizuar? Atëherë, mas shumë janë punë kreative, sësa vizatime, sepse gjithmonë fëmijët kërkojnë edhe pak nxitje. Normalisht duhet edhe në majorin... Çdo njeri kërkon nxitje, a? Duhet edhe me pas pak nxitje që me punu. Disa janë punime pjesa më madhe me ngjyra. Ngjyrat dominojnë, ngjyra të ndryshme. Normalisht kena edhe figura nga më të ndryshmet që mund t'i realizo ose që mund kena mujt me realizo me fëmin të ba një noshta dhe një kafsh gjithmonë në ata mundësi sa kina pas ose edhe një objekt të përshkru me një karton. Lizabeta, ke përvojën tënde, a? Po, me fëmijët ma te përrealizojme dhe punime kreative, gjithmonë në bazë të programeve, që se ne mësojmë ngjyrat, ne arrim që të bëjmë një punime ngjyra, me ngjyrat të ndryshme, mund bëjmë objektet të ndryshme, qoftë edhe, po më kujtojnë edhe një qadër shiu, të kanë se dhe moti, e shpesher prishet, pashtu duke lidhë me funksionin e gjanës, që se ne bëjmë një qadër, kuptojmë për çfarë përdorim çadrën, kur e marrim, edhe funksionin që ka çadra. Bani përshtypje ajo që thën në fillim që tashmë profesioni ynë, megjithëse ju jeni tre jashtë kthyer në një mision të jetës. Po. Si ndjeni gjatë punës, çdo punë ka lodhjen e vet, por natyrisht kur një punë paraqet vështirësi të specifike, ajo kërkon shumë përkushtim. Kur e përmendni misionin, përmendni një punë që nuk kam më lodh kur. Dhe kam e punu me shpirt. Po ashtu unë shof ma tepër satisfaksionin
se sa sfidat. Sfidat janë gjithkush do t'i përballojë, një ditë do të përballet me ta, pavarësisht se mund të jenë të mundimshme, por gjithmonë kena një synim për me pa gjithmonë për mirësimin e shoqërisë tonë, sidomos të fëmijëve. Këto fëmijë në pikën më kulmore të tyre, si mendoni, kanë mundësi integrimi në shoqëri, në jetë, për të bërë një ditë zot të vetes? Po, kur flasim për fëmijë që kanë diagnoza të ndryshme, në ato fëmijë që kanë një diagnozë pak më të lehtë, pa bashkë ekzistenca të ndryshme si vonesëm e thellë mënore, kena rezultate, shofim rezultate dhe në përmjë anë terapisë që një ditë këtë fëmijë do të bëhet i zotë i vetë vetës. Jena në ato faza, po uroj që gjithçka të na shkojnë mirë, do shkuroj që puna të gjithve si e terapistit, si e prindit që është kryesori, edhe mësuesave të mbështetës, të bashkëpunojmë për me pa fëmijën sa më shpejt në rrugën si gjithë të tjerë të rrugën e pavarësisë, në rrugën që jetë zotë i vetë vetës. Me qenë se jemi në këtë atmosferë beprimtarish, në prag të ditës botërore të autizmit, një mesazh që ju e keni, sepse është puna juaj e përditshme, mund t'ja drejtoni dikujt, këtyre fëmijëve, familjeve, shkollave, nxënësve, mësuesve të tjerë. Atëherë, unë faktikisht, duke qenë se jetojmë gjithë në Shkodër dhe pjesa më e madhe, kena pas kontakt, qoftë me informim, qoftë me sensibilizim. Ajo që do doja t'i njoftoja dhe ma tepër t'i nërrisoja është që të guxojnë të kujdesen për fëmijët e tyre, qoftë edhe kur vërejmë shenjat e para të fëmijës kur nuk shkon diçka. Prindit janë ata që vërejnë shenjat e para, pavarësisht ndoshta nga frika, sepse du të kemë edhe një fëmijë normal, i mohojnë, por të guxojnë, t'i çojnë, t'i kontrollojnë, qoftë specialistë ndryshëm, qoftë psikiatri, që të kapim sa më shpejt tjetë mundën këtë çrregullim ose çdo nevojë që mund të ketë për me përmirësu. Kjo është e para. E dyta është që pavarësisht në momentin dytë dikush mund të ketë një fëmijë të rriton, të guxojnë edhe të orientohet, të kërkojnë orientimin e duhur për me marr shërbimin e duhur. Ne jena në qendër e hapën për tanë, kush do që tjetë, përveç shprindve tonë, të vinë dhe të informohet, jena aty për mi orientu ashtu si që duhet të orientohen dhe të informohet. Po, do të kisha doshme shtu diqka, të këpallon mrapa gjithë që ka tha Lizabeta, një duhet me marë si një fëmijë të veçantë, jo me lanë mrapa. Është një fëmijë veçantë me karakteristika të veta dhe gjithmonë vinja e prindit sa më herët që duhet me pranu ashtu si ç'është dhe gjithashtu me kry vlerësimin gjithmonë bazë pranimit, me kry diagnostikimin dhe gjithmonë vlerësimin, mënyrë që me ecë me planin dhe me përditshmërinë, sepse realisht i pret një rrugë gjatë para, por sa më herët edhe sa më të bindën për punën që kanë me bë, aq më mirë është edhe për fëmijën, aq më rezultat ka edhe për fëmijën. Njëkohësisht një mirëkuptim e shoqëror rreth këtij fenomeni ndihmon gjithmonë, jo në gjykimin, por në përkrahje dhe mbështetjen. Gjë që duhet ta ketë çdo njeri, edhe me zhvillim tipik, përveç fëmijëve me probleme të këtij spektri. Kjo si fazë është tek po përmendni pjesën tu tek ne është ditë a ditë të sensibilizuar edhe çdo njeri, edhe ai prind që nuk e ka fëmijë me autizëm dhe të kenë sa është bën edhe pjesa gjithë përfshirjes në për shkollat fëmijëve normalisht edhe prind tjerë janë më të njëshëm ndaj këtij fenomeni dhe ditë a ditë si më thon janë të ardhur të kuptojnë që duhet mu pranu dhe duhet me punu me këta fëmijë. Jo mi myll, por me punu dhe mi socializu me grupe, me shoqni, me tafërm, me gjithë mjedisin për rreth. Jena një ato që ju në krajojmë, është përgjësi e se cilit për i nesh, që me mbështet, me inkuraju dhe orientu, bashkë dhe informu gjithë prind që kanë problematika.
dashuria, përkushtimi, mirëkuptimi, përfshirja, pranimi. Natyrisht të gjitha janë të lidhura së bashku për të hedhur vështrimin në këtë kategori fëmijësh me këtë problem të zhvillimit neurobiologjik. Uroj që ecuria e tyre të jetë sa më mbar, puna juaj e natyrisht t'ju sjell shumë kënaqësi dhe satisfaksion për kushtim të jetë një mision ashtu si që ju e shprehet dhe problematika të tilla të kenë ecurin dhe zhvillimin në mënyrë që këto fëmi një dit të bëhen të zotët e vetës. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen në Mirëmëngjes Shkodër, ju uroj punë të mbarë të sukseshme dhe fëmijët dhe familjeve të tyre një përshëndetje të ngrohtë, përkushtim dhe dashuri sa më shumë. Faleminderit.